E para që ofenzivë. Jo më morën fjalën se madhat e nxjerrë. Mart është po të moderatori, bollë drejtori. Është moderatori që bollë drejtori emisioni më zot kam të drejtë time. Një sekondë, një sekondë. Mos e ka dy ditë të çaj. Një sekondë. Po 25 minuta. Po është moderatori, ma nuk më fjalën ti. Fal, fal. Unë nuk më marr fjalën ti. Pra, me sa kuptova unë ja 1 minutë se bëj unë. Me sa kuptova unë zoti Shal se that që industria shqiptare ka nevojë për të ndërtuar tamam të sjell dhe plera nga jashtë, nuk mjaftojnë plerat tona. Jo, nuk e thash. Po si e the? Këtë e këtë relacion ndërko. Kjo është në relacion ndërko. Se dhe kjo është mojë dhe. Kjo është relacion kjo është. Kjo ka që gjithë pojë. Kjo është argument. Avizit, cili është problem? Relacion e ligjit. Po, është e në qëtëroj? Po, avizit, po, janë një minutë. Nuk e që gjithë si konfuzion që u kryua është konfuzionin që dimshën për të fshirë orë të vërtetën. Unë për ju të qëtëroj diçka, do më thëmë të korektoj diçka që thatë ju në insertin tuaj, që në vitin 2013 nuk ka pas vetëm një vendim qeverisë Rama, po ka pas edhe një ligj parlamentit shqiptar. Dhe nuk ka qënë pa relacion shpjegus, po ka qënë me një relacion shpjegus. Dhe në parlament, kur votojmë ligjin, votojmë edhe relacionin shoqërus. Atëherë, në relacionin shoqërus, janë dhënë argumentet se pse duhet të ndalohet importi plerave në Shqipëri. Dhe unë kam shkëputur vetëm dy pasaje shumë të thjeshta që të kuptohen nga publiku. E marrë nga relacioni që kemi votuar në vitin 2013, kemi votuar ne, në bazuar në qëfar i kishëm premtuar elektoratit, kur morën votën në 2013. Aty është shkruar e Zezmit Bardh që importimin mbetjeve nga jashtë ul interesin për trajtimin e mbetjeve që prodhojnë territorin tonë. Pra duke marrë nga jashtë të gatshme, ata nuk konsumojnë plerat. Dhe ky është një argument që i reziston të gjitha kohërave, nuk ka të bëjë me 2013-ën, me 2016-ën apo me 2011-ën, se nuk dua t'ju zgjas shumë. Edhe ka po nëse sjellin plera nga jashtë, plerat që kemi në Shqipëri nuk trajtohen. Nuk trajtohen, pra nuk ato që vijnë nga jashtë janë paketuara, janë bija libia shaqo. Është argumenti themelor dhe për këtë arsye si deputet e parlamentit. Jo, pra jo, na pasë Shqipëri. Ja ju ta mbaroj. Si deputet e parlamentit shqiptar e kanë votuar këtë ligj. Po plerat që votuar për mbetje. Dhe e dyta, seroj mirë se është import. Aq sa shkruar. Diferencën pak të thuaj që kanë njerëzve për. Dhe e dyta që është shumë e rëndësishme se ka të bëjë me moralin politik. Në përfundim të këtij relacionit është e shkruar që me miratimin e këtij ligji zgjidhet përfundimisht dhe çështja e referendumit kundër importit mbetjeve që ishte parashikuar me 22 dhjetor 2013. Unë e kam votuar bashkë me kolege, kam votuar këtë ligj, e kam votuar në tetor të 2013-s. Dhe për arsye të këtij ligji, edhe referendumi që ishte parashikuar ishte mbledhur 65.000 votë firma shqiptarësh, u anulua se çfarë çit votuar dhe ju? Që si referendum? Po, e kujtoj që kam firmosur, por ka qenë edhe ju Shalci për referendum? Me siguri, që ka firmosur edhe Shalci. Atëherë, çështja qëndron. Unë jam si deputete që e kam votuar këtë ligj, unë jam në këtë pozicion, siç kam qenë në fushatën e 2013-s, siç kam qenë kur e kam votuar këtë ligj, unë jam edhe sot. Çfarë riski është? Nëse rilindasit i largohen këtij pozicioni, atëherë unë i them thjesht, nëse ju doni ta hidhni poshtë ligjin, lini të drejtën e referendumit, lini të drejtën njerëzve që ta votojnë një ligj që ata kanë dashur të ndalojnë. Kjo është fare thjesht lidhur me moralin politik. Çështja e moralit politik. Kurse lidhur me argumentat se çfarë dëmi bën importi plerave në Shqipëri, e para është kjo që është shkruar në këtë relacion dhe që është shumë e rëndësishme, që importi plerave nga jashtë e demotivon industrinë vendase, pra demotivon trajtimin e plerave shqiptare. Pra, po rrezikshmëri për publikun përbën? Unë po i referohem asaj çfarë është shkruar, pastaj le të marrim argumentat e tjera. Në relacionin që ka sjell zoti Sharsi, vetëm pak vetëm sepse po flasin import plerash, është abuzimi. Importi mbetjeve si të doni, meqense rilindja është edhe lingvistike, le ta rilindim fjalën plera, le ta rilindim mbetje. Tashti, në relacionin që na ka ardhur në parlament, i referohem ligjeve zyrtare. Në relacionin që ka ardhur në parlament nga grupi propozues, ka dy argumente themelore sepse duhet të kaloj ky ligj. Dhe dy argumentet janë, e para, që sot kemi kushte më të mira kontrolli për importin e mbetjeve, dhe më dhe ne mund të kontrollojmë mbetjet që hynë në Shqipëri, dhe e dyta që biznesin riciklus e kemi në situatë shumë të vështirë dhe duam të ndihmojmë biznesin riciklus. Të janë dy argumentet të cilave i referohet projekt ligji që është prezantuar nga Shalsi. Dhe të gjitha këto argumente, unë dëshiroj që ne t'i hedhim në diskutim dhe t'i...
po, të diskutojmë një nga një, të diskutojmë një nga një dhe të tregojmë ja, se, përveç se ne po thyem moralin politik, po thyem besueshmërinë e qytetarëve që japin votën për diçka dhe ne kemi. Unë shoh nga ana e qytetarëve për moralin politik forcës tuaj nuk i nderosohem. Jo, jo, moralin politik të gjithë klasës politike se janë bashkuar të trija forcat politike në këtë rast dhe ligji kur të kalojë nesër në parlament do të votohet nga trija forcat politike. Në informacionin tim Partia Demokratike do abstenojë nesër. Po, edhe abstenimi është një ndim që i bëhet për ta kaluar këtë ligj. Janë bashkuar gjithë këtu për ta kaluar. Sigurisht janë bashkuar gjithë. Janë bashkuar edhe